Ka që në orat 007 minuta e mesnatës në 19 shtaturit 2020, ku tre oficer të pikës së kontrolit në Morin, kanë kapur në kushtet e flagancës 34 vjeqaren Fjolla Morina në Kufi, e reja me profesion këngëtare është kapur mat nga policia kufitare, pasi në qantën e sajtë të dorës, u ju gjet një pistolet tip Zoraki me tre fishek në karikator dhe 20 fishek të tjeru konstatuan dhe sekuestruan në gjepin e pasëm të sediljes. Pas këti konstatimi i gjithë mjeti është nështruar një kontroli fizik ku në bagajë është gjetur në një pistolet tip Walther, që në duke ishte pistolet lodur çakmak. Më pas policia ka kryes skanimin e plot të makines, dhe nga të dhënat e mbledhura nuk rezultuj se kishte sendet të palishme në automjet. Në kushtet e flagrancës, u arrestua këngtarja Kosovare Fjolla Morina, biznesmeni shok i saj 29 vjeqari Fisnik Sylla, këj fundit pronari 5 objekteve hotelerike në qytetin Sint Niklas, të Belgjikës e presidenti F.C. Gera Westland dhe fitim mui, personal i këngtares. Pritet që ditën e martë, këngtare e fjolla morina të dalë para gjykatës e kuksit për të njohë me masën e sigurist Ares me Burg, që do të kërgoj përkoria, mbetet për të parë në sejtimin dhe këngtares, do të marë një rjedh tjetër për shkak se këtë të hën, pas një vizit e mjekësore ka rezultuar shtatë zanë dy muajshe. Sa kaq, arres me Burg Prokuroria ka kërkuar edhe për biznesmenin nga Kosova me banim në Belgjik Fisnik Sylla, si dhe shoferin e kërktares fitim mui, të tre të arrestuari do dalin para togave të zeza me trupin gjukues që do të qartësojnë nëse Fjola Morina, Fisnik Sylla dhe fitim mui do të lirohen apo do të mbyllë në burg. Me herët këngtarja nga Kosova ka pranuar në policia autorsi e armës të pistolet, se a kishtë dhuruar një mik nga Gjermania, i cilin nuk jeton më dhe dy bashkutuesit e saj nuk ishin në për të.